Në krye. Po. Është momenti. Tani është momenti me tregu forcën. Jo lojrat e fillimit. Ti e din që edhe një të reales jam kështu me ju shku të tjerëve mbrapa me ju kundërva. O zem, nuk e ka shkon, kjo është ki, me shkru një kontratë për mu bë pjesë e një edicioni reality show ku ke konkurrencë. Po. Kjo nuk ka diskutim. Kjo është dobësi, po të hysh të folësh gjana që Kota. apo s'ke hapësira, sa të dush. Unë e di Krejt që i kam kundra i ke. mendime të gjëra, po sa nisë e bëj vap, sikur më bën diçka tërhiqem. Qa me, qa ka me bo? Kish po Ajo ndjesia që s'jam mësu të merrem aq shumë. Kill your emotions. Ha? Myti emocionet. Edhe vazhdo para. Pra ne po të them, tani ai njeri ka nevojë me nejt vetëm. E ke parë dikin edhe Mos e- unë, e kam njëjtën gjë si ai. Klodi. Po, E ke po. parë ka herë, dal vetëm. Po unë nuk kam stres për lojën. Po dal me Me u mendu, me u me qartësu. u mendu, me pas Me pa mendim, mos gjëra me qartë. ni, me ni, ni, ni. Po dil ni ti të tonë, po dil veçanti pak. Pije një cigare, pije gotë ven, hajeni me Ama ajo gjithë e shilli, vetëm, ndrimi. kqyri tjerët, Ty t'la, më i kthy ditë, Italia dy ditë bëje që gjë dhe kqyre. Jo, kjo. A e zgjedhi Londrimin? Nominimin, më thonë, nëse po. Jo, kjo më e di që kjo zë Londrimin, po s'ka lidhje. Ajo tregon vetë shumë e pa. Apo unë do me ditë pse. Ke nevojë. Për çfarë arsye? Unë Kjo s'kam marrë është. këtu për ty. Ajo i din Po, vetë jam unë e kam marrë. Apo jo, na do në me ditë. Mbështetjen që ta Unë do me këndon, ta ditë pse. këndon për respekt. Ai ta kupton. Ma do Se me e meriton. besu shumë. Po, që Edhe je e duhet. fort, je e fort pa mu. E di unë që jam e fortë pa ty. Edhe vlerësoj që e vlerëson këtë gjë të unë. Mos ma thuj, ma vërteto. Po veç ka ardhë momentin e duhur. Dije këtë sen. Po, Ajo ka kapat sponsor, s'na ka lënë pikë makinë dhe të Po ja, që parë të lavanderia si më orientove pak, edhe me e kuptova si të fillohen po pak. zemër, hygi, kapet me ty, se ti e tërheq për gjysfinale. Për gjysfinale, po. Mos me pas ty me debatu, mos me bë sikur shoqe e treshit, mos me bë. Ki dëgju për meje? S'ka si shkon, po. Kur Ka kus, shans. Tash do dalin fytyrat e për vërteta. gjë ka drejt. Të gjitha. Që për mu pika më e mira është kur realisht dikush të vlerëson si person që je. Jo, po, e ka respektu, e ka pa në çdo moment i ka shkuar, në çdo moment e ka dashur si shoqe, e ka dashur si lojtar. Edhe ajo prap, Ajo se ka Disa parashikime Po është e drejta e saj, gjithmonë, ëh, sepse nuk është se del keq. Unë jam pyeti mu Klodi ta? Po kuptoja lojën. për po lojë, thon, po. ëh, Unë ja kam kuptoja kuptu lojën. lojën, ama edhe këta se kuptojnë që edhe loja ka disa kështu çështje respekti njerëzor, ku e di unë. Ja, këtu s'ka. Që se vazhdon Kjo për... është unë se bëj dot balancën tamam, tamam, Këtu këtë s'ka, lloj drejtimi. këtu s'ka se kur s'ka. Patjetër. Respekt për ty. Patjetër. Ama nuk ta plotëson. Valla dëshirë kam edhe unë. Se edhe kurse kanë respektin për mua, thjesht e tregojnë vetveten, ama s- Ta dëni mos atë Aurorën se gjynaf. Po më ndihmoj se për zotin se Alba kam tani 2 muaj je këtu ndre. që jo një E ambient, di, pesë e di, ambiente po të shtëpisë çfarë kam pastru në Jo, mirë, stop. çfarë bëj? Thjesht është situata tani. E di. Edhe për asaj ki fit përfitu. Për zotin se ka 2 E di, muaj jo e di, një e di. ambient, nga pesë ambiente të shtëpisë ju ndihmoj Kur ty gjithëve. zhvozhini, s'pëllushi, për vjeli me, ka Që ti përderisa thu, përderisa thu, Pa. Kur del jashtë kuzhine, rri si dush. unë e pres për ti. Ama se dje ishte pak ashtu, se kisha edhe ftohtë dhe isha pak Këto presin, tjerë, ata zemër. Je që zëm.